Shëtitorat Aulantia do të rehabilitohet sërish. Dy investime të një pas njëshme janë planifikuar nga bashkia e qytetit bregdetar për gjatë këti viti në apsirën e njohur si Ish Volga. Rekonstruksioni fundi daton rreth 3 vite më parë dhe kushtoi rreth 363 milion lekë të reja, projekt që u realizua nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Asnjë dëgjues publike nuk u zhvilluar në lidhje me këtë projekt që pritet të zbatohet, thot specialisti fushës Artan Kacani. Sipas tij, metodologjia e përdorur tregon se sa funksional do të jetë projekti. Në Durrës, investimi i fundit i katapultuar nga lart dëshmoi se kjo nuk ka ndodhur me hapësirën më të madhe publike të qytetit bregdetar. Sheshet e qytetit hapësirat urbane është e madhe që gjithmonë të festojmë. Pra, gjithmonë të ketë procese të cilat mbartin interesat vazhdueshme të qytetarëve. Megjithatë, ajo çfarë vetë gjithmonë për të vëshkuar nëse do të jetë një rezultat i mirë apo jo, është gjithmonë metodologjia. Metodologjia e kaluar na tregoi që në Durrës kishim një projekt i cili u katapultua në lartë. Erdi nga Tirana, erdi në Durrës, erdi pa dëgjuesa publike, pa një proces të adoptimit të dizajnit urban, qoftë me rrugët, por qoftë pikërisht edhe me detin dhe me vështirësitë e dizajnit urban që pasqyron detin. Pra, flasim për bëjkun i cili për momentin akoma sot është pa adresuar në të teknik, nuk ka qenë kështu arkitektonike. Për momentin kemi bërë me një hapësirë i cili bëndot shumë në shikimin e qytetarëve. 13 milion lek pritet të investohen në këtë hapësirë pas zhvillimit të tenderit në muajt e fundit të vitit që lan pas. Fondet e Bashkisë Durrës në këtë investim të parë do të përqendrohen në fillimin e shëtitores bregdetare. Është parashikuar prishja e shtresave të betonit dhe trotuarit, heqja rreth 200 pemëve ekzistuese, si dhe mbushja me çakull dhe gur guroreje. Urbanisti Kacani thotë që kjo mënyrë qep-shjep nuk është në funksion të qytetarëve, duke shtuar se mungesa e studimeve që duhet i paraprij projekteve krijojnë problematika të shtrira në kohë. Është diçka e cila për momentin në Shqipëri ne nuk kemi një autoritet të përgjegjës, sepse ta kanë regjistrit të pemëve. Regjistrit të tyre, sepse ta kanë mjesisë që kanë tek banorët, hijes, lagështirës që mbajnë apo në seri të mirësh. Për sa kohë nuk kemi një investim në databazë të tillë të përgjegjshëm me qytetarët përfaqësues, ne do të jemi gjithmonë një vend ku ngulim dhe shkepim vështimisht pa krijuar një kulturë të diëbërjes me qytetin. Ndërkaq, investimi i dytë do të kushtojë rreth 18 milion lekë. Në pritje të një përgjigje nga autoriteti vendor për më shumë informacion në lidhje me këto dy ndërhyrje të parashikuara për gjatë këtij viti, Bashkia e Qytetit Bregdetar tregon se i rikthehet disa herë të njëjtave investime publike.